pra balafaqohen drejt për drejtin me detyrat që ata kanë bërë. Dhe për këtë arsye, ju e keni ndjekur edhe nëpërmjet mediave, padyshim në fund të sezonit, fillim të sezonit turistik, kemi pasur një takim gjerë të kryetarëve të bashkive, edhe në prezencë të kryetarit të partisë, drejtuesve politik të Qarqeve dhe drejtuesve të partisë për të bërë një raportim publik për çdo kryetar, duke dhënë mesazhin e qartë që pra në këtë situatë Partia Socialiste dhe është Partia Socialiste e cila nuk bazohet në emrat përveçëm, është një parti e madhe e cila nuk mund ngeli peng e emrat përveçëm, por thash që Partia Socialiste tashmë ka dëshmuar që ka pasur rezultate të jashtëzakonshme, sidomos qytetet e mëdha, rilindjet urbane, transformimi i qyteteve tona, është simbol i punës që ne kemi bërë qoftë qeverisë qendrore, qoftë qeverisë lokale. Prandaj le të themi është shumë shpejt për të folur për emra, ashtu siç është shumë vonë për të folur për përgatitjen e strukturës, është shumë shpejt për të folur për emrat përveçëm, por qartazi Partia Socialiste ka dëshmuar, leadershipi i saj Edi Rama personalisht ka dëshmuar që partia jo nuk ngelet varësi e emrave, por asaj çfarë gjithsecili individ i jep qytetarëve dhe natyrisht gjithsecili individ se sa i përgjigjet një respektit madh që i bën Partia Socialiste. Të kandidosh për kryetar bashkie në një komunitet caktuar, natyrisht për ata që përfaqësojnë komunitetin është një honor i madh dhe po ashtu të drejtosh, siç 60 kanë drejtuar 60 nga 61 bashkitë në emër të Partisë Socialiste, përsëri është një krenari e madhe dhe le të themi që raporti me qytetarët është aty dhe gjithsecili e di vetë, domethënë edhe unë besoj që kryetarët e bashkive në detyrë e din vetë se kush e meriton kandidimin dhe kush jo. Pastaj do të jenë qytetarët që do të pyeten, sondazhet shumë të që do të bëhen, strukturat padyshim do të gjykojnë për gjithsecili nga ata dhe do të shkojmë në emrat konkret që në të gjitha rastet, padyshim duke vlerësuar dhe karakterin individual të gjithë së cilit, përfaqësojmë Partinë Socialiste që është në fakt edhe le të themi krenaria më e madhe për gjithë së cilin prej tyre.